Me ishtë nëruar, unë janë tu me studenten Dorina Gjergje, cila sa po ka prezentuar dhe temën e saj të diplomës. Dorina studion në Fakultetin Ekonomi i Turizëm në Master i Shkencave në Financë Bank. Për të folur më gjerësisht dhe temës që ajo ka përzjedhur, unë jam me Dorinën e cila fillimisht do të na thotë temën që ke përzjedhur sot për të prezentuar. Përshëndetje, temën që unë kam përzjedhur për të prezantuar edhe për ta mbyllë këtë cikël studimi është menaxhimi dhe analiza e rizikut kredis në sistemin bankar shqiptar. Zona e këtij temë ka parë që rizikut kredis ose kredit e këqija janë shumë evidente në momentin tonë. Dhe duhet bërë një analizim për të shikuar cilët janë faktorët që kanë ndikuar në rritjen e rizikut kredis dhe cilët janë metodët ose mënyra të cilët bankat kanë marrë për si për ose masë që ata marrë për të reduktu ose për të eliminu këtë risk, edhe pse është shumë vështirë për deri sa këtë risku është eksistent deri në momentin që është kredit kredit. Patë të vështirësi në mbirin informacionove, marrëdhënit me kompanit, bankat, kur kene u nëtuar? Kështë të vështirësi të vetë faktin që të kërkosh informacioni, përveç atyre që janë zyrtarë që mund të gjesh faqet e tyre zyrtare, është pa mundë të marrësh informacion dhe e vërtet. Në faktën për Shqipëri, edhe pse janë të publikuar, është shumë vështirë. Po e ndiqja gjatë prezantimit, është bëjë në rregull, komisioni, emocionet më trepo pak si shkuar. Si gjithë të gjë, sa do që mund t'jetë e lirë, sa do që përgatit ka të emocionin. Është mbëdhje një etape, është mbëdhje një pune, që nuk është vetëm punë një një, por edhe shumë personet tjerë. Edhe është emocion vete, është një gjë fjallë t'a përshkuj. Ju keni studiuar prej vitesh këtu dhe tashmë e keni krijuar një mendim për pedagogët, qoftë gjatë tre viteve, qoftë edhe qëndrimi pranë gjatë temës diplomës, nuk më e pare si të qëtë. Jo, unë këtë ku këtë vitë kam të në shkollë. Jam vetëm me pjesën e master. Master, jo. Po pjesën e pedagogëve, fundet me jam të shumë e knaqme, shumë të komuniku, shumë me dëshirë për të mbush me dhije. Dhe kjo është dhe qarë. Me Universitetin në Vitrina, në dhe si që ofronë kampusi, pushtet, Për atë i cili të tonë, mund të të jam pa. Dorina, më përndërë shumë për të intervjistë të shkurtër, janë dojë emocionet e para që ose apo keni përfunduar dhe prezentimin e temës diplomës, sigurisht unë ju uroj që t'ju vlejnë të ardhmen dhe të prezentojnë dhe njësështë të dhe që shkonë. Faleminderit.